Gjatë kësaj jave, pritet të mbajë moti ndryshueshëm i porcelanit edhe me rreshje shiu. Sinoptikët paralajmërojnë ndryshimet e temperaturës që do të shkojnë deri në 36 gradë Celsius. Besim Aliu nga stacioni meteorologjik i Ferizajt thotë se këto luhatit e kushteve të motit janë normale për këtë periudhë kohore, por që nganjëherë mund të jenë edhe të paparashikueshme dhe të ndikuara nga zhvillimet globale. Po do të jetë një mot kryesisht me diell, sot dhe ditën e premte do të kemi rreshje shiu, pas ditës sot pritet rreshje shiu të cilat do shoqërohen me era dhe vranësira të dendura. Temperaturat gjatë së javës do të lëvizin nga 29 deri në 36 gradë Celsius, kurse minimale nga 15 deri në 18 gradë Celsius. Shtypja atmosferike për momentin është 1013 milibar, lagësia relative ari 72%, kurse dukshmëria horizontale është mbi 20 km. Po fyjnë nga ona jugperëndimit dhe vejlindjes, shpesia maksimale e së cilës gjatë javës do të arrijë deri në 6 metra për sekundë. Bazuar në kalendarin vjetor që nga sot edhe te ne ka nisur stina e verës, sot dita është më e gjatë e vitit. Po, sot është dita më e gjatë e vitit, për arsye se kemi hyrë në stinën e verës në ora 5:32 minuta. Në të njëjtën kohë në hemisferën jugore fillon dimri dhe vera do të zgjatë deri në 22 shtator në ora 21:21 minutë. Këto luhatje të temperaturës shikuar nga aspekti historik nuk kanë qenë karakteristike për vendin tonë. Më të ngjashëm do të mbizotrojë edhe në nivel rajoni. Do të thotë këto temperaturat që i thash 36 gradë Celsius nuk kanë qenë të kaluar historike për arsye se në bazë të statistikave që ka Instituti Meteorologjik i Kosovës, viti 2004 ka qenë me temperaturën maksimale 29.4 gradë Celsius dhe viti 2017 ka qenë me temperaturën 34.2 gradë Celsius, kurse kjo javë parashihet të kemi temperaturën deri në 36 gradë Celsius. Në rajon, në Maqedoni, temperatura do të arrinë deri në 21 gradë Celsius, në Shqipëri 23 gradë Celsius, qyteti më i nxehtë do të jetë qyteti Beratit, Gjirokastrës dhe Elbasanit. Në Malzi temperaturat maksimale do të jenë 39 gradë Celsius. Që nga e shtuna, mbi vendin tonë kam bizotruar një mot i shoqëruar me vranësira dhe rreshje shiu. Këto të fundit ka qenë në formë të rëbesheve, gjë që ka ndikuar në përmirësimin e bilancit ujor dhe në kulturat bujqësore.